Censi 2023 lidhur me arsimin ka publikuar shifra që tregojnë se 97.7% nga mosha 15 vjet që lartë konsiderohen analfabet, teksa me arsim të lartë janë 55.7% femra dhe pjesa tjetër meshkuj. Për këtë çështje, regjistrimi në universitete, por edhe arsimin shqiptar në të rësi, Ana Lazo, eksperte edukimit, shpreh se ka shumë halka ku duhet ndërhyrë në dobi të të rinjve që kanë primare arsimin në një degë të caktuar për të rritur më pas në karrierë. Së pari, unë do ta lidhja me cilësinë e sistemit arsimor, ku këtu do të përmendja për sa i përket përditësimit të kurrikulës, i cili është shumë i rëndësishëm dhe është lënë pas dore ndër vite. Sepse ne duhet kemi një kurrikul integruese, e cila duhet të përfshi të menduarit kritik, krijues dhe bashkëpunues, e cila do të ndihmojë këta të rinj të jenë të përgatitur për sfidat e shekullit të 21. Së dyti do të përmendja pak zhvillimin profesional të mësuesve, që do të thotë të gjithë mësuesit ose pjesa më e madhe e tyre duhet të jenë të mirë trajnuar dhe të kenë një shkëmbim eksperiencash me mësues apo me kolegë të vendeve të tjera të marrin pjesë në konferenca, seminare, trajnime etj. Pra mos të bëjmë disa module të cilat ato marrin një vlerësim apo marrin një certifikim, por i cili nuk ndiqet rregullisht. Dhe mendoj që për këtë duhet financuar dhe motivimi gjithashtu i këtyre mësuesve. Një faktor tjetër, unë mendoj që janë kushtet ekonomike dhe sociale. Pra, kushtet ekonomike, nëse një pjesë e madhe e familjeve shqiptare, ose një pjesë e konsiderueshme, nuk do të thoja e madhe, por një pjesë e konsiderueshme, kanë nevojë për përkraje dhe për mbështetje sociale dhe qoftë ekonomike, dhe normalisht këtu i ka penguar që këta të rinj të jenë pjesë e sistemit arsimor, ose e kanë ndërprerë shkollën, e kanë lënë përgjysë, ose nuk kanë qenë të fokusuar tek studimet. Pra, këto janë disa nga faktorët kryesor që kanë ndikuar, mendoj, në zhvillimin e në dhënien e rezultateve të ulta të censusor. Unë kam kryer një studim dhe një pjesë e maturantëve apo gjimnazistëve edhe punojnë. Kështu që këtu do të përmendja dhe faktorin ekonomik, pra kushtet ekonomike, të cilat janë shumë të rëndësishme për një të rinj apo për një familje shqiptare, nëse në momentin që ajo nuk ka mundësi, normalisht do detyrohet që këtë fëmijë apo këtë të rinj ta çojë të punojë, apo ai vetë do të detyrohet të punojë dhe dëshira për të studiuar apo për të punuar jashtë vendit ka qenë një faktor tjetër që është përmendur nga intervistat apo nga kontaktet që unë kam pasur me të rinjt.